Gëzohet të shumë pranvera pranë që flakshit së bashku, është e fotën tuaj, gjithashtu këtu ka edhe baba për votën në jetë vetëm njeri, por për mua e gjithë votat. Dashuria jote më ka mësuar çfarë do të sollitoj, siguri dhe përkushtim. Urdhëro, kjo është për ty. Njëkohësisht kam edhe tortën, babi edhe 100. Kuptoj deri tash që jemi nga fëmijët. Jo vetëm kaq, kam edhe disa gjëra këtu. Ta gëzosh. Rrofshi, faleminderit. Shëndet dhe Zot. Zuar ti mbash edhe këto. Rrofshi, faleminderit. Ato nuk rrofshin, faleminderit, Zoti të na i falë. Ti gëzosh. Jetë e shëndetur dhe në Zoti. Jeta këtë. Gjithashtu kam edhe një dedikim që e kanë shkruar vetë. Babushi im, sot është një ditë e veçantë për ty, por gjithashtu edhe për ne. Sot është ditëlindja jote, 60 vjetori yt. Çdo ditë babush, të shtohet dhe nga një thim, dhe nga një rrugë e krijuar nga hallet dhe vuajtjet që ke pasur deri më sot. Por mos u mërzit babush, se një numër është. Ti je po ai heroi ynë që ke qenë gjithmonë kur kemi qenë të vegjël. Kam shumë për të shkruar për ty babi, por nuk do të mjaftonte as një natë dimri. Vetëm se ndihem në faj dhe e mërzitur që jam larg dhe nuk festoj me ty, por zemra ime është aty. Jam shumë e lumtur dhe krenare që të kam në krah gjithmonë. Babi, e di që dhe mami do të thoshte 2 fjalë, por si thua, kur bëhet fjalë për ty, a mund t'i lër asnjëri? Jo. Mami dhe babi, prindërit nuk i zgjedhin ne. Është Allahu që i zgjedh për ne dhe që nuk zvendësohet kurrë. Jemi shumë krenar që jeni prindrit tanë. Për këtë jam e sigurt që edhe Endri ka të njëjtin mendim. Uroj të ecim në hapat tuaj ashtu siç jeni ju. Të ngrohtë në shpirt dhe të pastër në zemër. Edhe 100 pranvera plot shëndet dhe lumturi. Festofsh bashkë me mamin. Festofshi dhe gëzofshi siç ju do zemra. U plakshi së bashku, me dashurin nga vajza jote Deza, dhëndrit tani, niprit dhe mbesat, si dhe nga djali, nusja dhe familja jone vogël që të do pa fund. Rrofsh, faleminderit. Së bashku. Leza, faleminderit shumë. Zoti shëndeti dhënë të gjitha falje, në dasëm me fëmijë inshallah, jo shpërblesin të dhimbje të tilla. Shëndeti dhënë Zot. Shumë faleminderit. Lumë të goja. Para se të këndojmë shumurime, nuk kam vetëm për babin, kam edhe për mamin të kuqetën e bukur. Gjithashtu kam edhe një shkrim. Faleminderit shumë. Për ty nënë, që je lutja ime e përditshme, forca ime në heshtje dhe dashuria që nuk mbaron kurrë. Faleminderit që je gjithmonë aty pa kushte dhe pa pyetje. Të dua shumë. Edhe juve, Shumë faleminderit. edhe atyre që e nisën të punë. Shumë faleminderit, gjithë të mira, Zoti të na ruajë të gjithë. Amin.